Të gjesh një balesë në Durrës me çmim të arsyeshëm për buxhetin e një studenti nga rrethet e largëta të Shqipërisë është një sipërmarrje e vështirë, pasi çmimet variojnë nga 15.000 deri në 30.000 lekë të reja, nëse kjo banesë do të gjendej në lagjet qendrore të qytetit. Studentët saktësojnë se në një qytet me profil turistik si Durrësi, qerat e banesave janë të paqëndrueshme, ose thënë ndryshe, me ardhjen e stinës së nxehtë, çmimet shtrenjtohen në masën 10 deri në 30%. Tregu i qerave në Durrës, ashtu sikur se në pjesën ndërmuese të territorit shqiptar, është informal, çka nën kupton se vetëm një pjesë e vogël e studentëve kanë kontratë të rregullt qeraje, e cila garanton çmim të pandryshuar për 12 muaj të vitit. Kjo situatë informale e bën studentin të pambrojtur nga bursa e qerave, por nga ana tjetër e bën edhe pronarin e banesës të pambrojtur, pasi në kushtet e një kontrate që nuk ekziston, nuk janë të rralla rastet kur qeragjinjt largohen pa paguar detyrimet tek i Zoti. Në kushtet kur kontratat e qerave janë të rralla, regulatori vetëm i kësaj situate do të ishte ngritja një konvikti, si pjesë përbërëse e kampusit universitar të Durrësit. Pikërisht, ngritjen sa më parë të një konvikti kërkojnë me ngulm studentët e rrethëve të largëta, sidomos ata të cilët kanë një buxhet të brisht për të përballuar kostën e shpenzimeve në një qytet turistik si Durrësi.